Come here. You're here. E vajteni këto çuna, çfarë bëni kështu më? Here, please. So we're very pleased to have seen the Political Council come to an agreement this evening. This is the result of many hours, many difficult discussions, also many difficult decisions made by every single person who was sitting at that table. Jemi shumë të kënaqur vërtet që kemi parë pra sot që Këshilli Politik ka marrë këtë vendim dhe është bërë kjo marrëveshje e rëndësishme, kjo në sajt të gjithë atyre orëve pune që janë dhënë nga të gjithë, pra nga secili prej atyre që kanë qenë. Every single party, every single person contributed much to the discussion. They also, in the end, gave up much. Gave up much. Të gjitha palët, të gjithë personat që ishin të pranishëm pra kanë dhënë kontributet e tyre, por edhe kanë hequr dorë ose kanë dhënë diçka. And they did that in order so that the country could gain, and this is a proud moment. Dhe e bën këtë gjë në mënyrë që të jetë Shqipëria ajo që e merr të mirën, pra përfiton nga kjo gjë. Some will criticize this agreement as not enough. Disa do ta kritikojnë këtë marrëveshje si të jo të mjaftueshme, pra jo aq sa ç'duhet. But when viewed in the big frame, this is a major step forward, and I hope that it will be something that everyone will be able to get behind. Por, po ta shikojmë në një kuadër të gjerë, në kuadrin më të madh, pra nga një këndvështrim më të gjerë, kjo është një gjë nga për të cilën unë shpresoj që të gjithë do t'japin mbështetjen e tyre dhe të gjithë pra do të vazhdojnë ta mbështesin më pas. As far as the United States is concerned, we are also proud of this good deal, and we will continue to support you on your way into the European family. Dhe sa I përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne jemi krenar për këtë marrëveshje dhe ne do të vazhdojmë që t'ju mbështesim juve në rrugtimin tuaj drejt Bashkimit Evropian. Good evening, you all. We welcome this agreement. Mirëmbrëma të gjithëve, ne kemi mirëpritur këtë marrëveshje. It is a result of an inclusive process Është dhe ka ardhur si rezultati një procesi gjithëpërfshirës, that started last January. I cili ka filluar në janar. There was a good deal on Wednesday, the end of a very long deliberation. Në fakt të mërkurën ne kemi pasur një marrëveshje pra të mirë pas disa diskutimeve të mira. But you know that the United Opposition asked for further progress on depolitization of the electoral administration. Por ju e dini që ka qenë në fakt opozita e bashkuar ajo që ka kërkuar që të shikonte dhe të shqyrtonte më tej disa të tjera si për shembull depolitizimin e administratës zgjedhore. This is in line with the ODIHR recommendation and we can live with this progress. Gjë e cila është në përputhje me rekomandimet e ODIHR-it dhe ne e mbështesim pra pikërisht këtë ecuri, këtë progres që është arritur. On this basis, the ruling majority accepted this change and now we have a deal. Dhe ishte pikërisht duke u bazuar te kjo që mazhoranca pra qeverisë e pranoi marrëveshjen dhe tashmë kjo është marrëveshja që është arritur, që ne e kemi pranuar. On behalf of the European Union, I want to say that Albania now is closer to the European Union after tonight. Në emër të Bashkimit Evropian, unë dëshiroj të them që Shqipëria tashmë është më pranë Bashkimit Evropian sonte pas kësaj marrëveshjeje. Because one of the conditions to open the accession negotiation is going to be filled soon. Kjo për arsye se një nga kushtet për çeljen e negociatave të aderimit do të përmbushet së shpejti. And my last word, it's very timely political agreement because on next week the European Commission will propose the negotiating framework for the negotiation between Albania and the EU. Dhe kjo vjen edhe në moment shumë të mirë, në momentin e duhur, për arsye se javën që vjen Komisioni Evropian do të propozojë edhe kuadrin negociator, I cili do të jetë baza pra e negociatave ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. So let's move forward now. Kështu që tani le të ecim përpara. Shumë faleminderit. So, good evening.
Mirëmbrëma të gjithëve. This is a good day at the end of a long, hard week of negotiating. Kjo është një ditë vërtet e mirë, kjo e sotmja në fund të një jave mjaft të gjatë të vështirë negociatash. Everybody has had to give something up, Të gjithëve u është dashur që të heqin dorë nga diçka. and the agreement was only possible because everybody was willing to compromise. Dhe marrëveshja u bë e mundur vetëm për arsye se të gjithë patën pra dëshirën dhe vullnetin që të bënin kompromis. And that's an important message for politics in Albania. Dhe ky është një mesazh tejet I rëndësishëm për politikën në Shqipëri. The agreement is an important step towards EU accession, Kjo marrëveshje është një hap shumë I rëndësishëm në sa I përket negociatave me Bashkimin Evropian and an important step for a better election for Albania's voters. dhe po ashtu një hap tejet I rëndësishëm sa I përket zgjedhjeve në Shqipëri dhe për vetë zgjedhësit këtu në Shqipëri. But it's only the start, and what matters now is implementation. Megjithatë, ky është vetëm fillimi, që do të thotë që në fakt thelbi I të gjithë gjës do të jetë tek zbatimi, tek implementimi. But if the spirit of compromise that we have seen during this week is continued, then I'm confident that implementation can be really successful. Megjithatë, në rast se kjo frym kompromisi dhe bashkëpunimi që ne kemi parë këtu gjatë kësaj jave do të vazhdojë, atëherë unë jam besim plot dhe shpresë plot për të ardhmen. Thank you very much. Faleminderit shumë. Thank you.